Zoti krijoi Evën dhe Adamin, jo Adamin dhe Hasanin. Luizi ngjall reagime në rrjetet sociale. Banorët e shtëpisë së Big Brother zhvilluan disa lojra me njëri tjetrin ku u nda në çifte. Dea Michel dhe Luizi ishin bashkë në këtë lojë. Ata duhet të përgjigjeshin për pyetjen dashuria mes personave të njëjtës gjinim, dhe Dea mbeti pak e zhgënjur nga përgjigje e Luizit. Kundër moj burnesh, mos t'ja fillojnë tani e të themi se Zoti krijoi Adamin dhe Evën, jo Adamin dhe Hasanin, ka thënë ai ndër të tjera. Mirë po, komentet kundër Luizit ka nisur të vërshojnë në rrjetet sociale. Dea Michel nga ana tjetër u përgjigj që është pro dashurisë së personave me të njëjtën gjinim.